Roland, të përshëndes, një event artistik shumë interesant, besoj dhe rëndësishëm për Korçën. Po, është, si që thatë edhe ju, i 11 vit radhazi që në qytetin e Korçës organizohet festivali kombëtar i komedisë. Por, ky festival nuk është vetëm kombëtar, pasi trupat që marrin pjesë, këto janë nga Ballkani, edhe nga Ballkani. Ne do të kemi disa trupa që vinë nga Kosova, që vinë nga Maqedonia dhe Maqedonia e Greqisë, që është trupa e Selanikut. Por drejtore, si që thale, drejtoresha programi është i teatrit të Korçës, zonja Zamira Kita. Komedit janë të larmishme, janë zgjedhur autor shqiptar, por dhe të huaj, por nuk është vetëm ajo komedia që të bën për të qeshur, por edhe komedie dhe humori i zi që do t'jetë pjesë e kësaj komedie. Të mos harrojmë edhe faktin që me që Korça është organizator, këtë vit do të vendoset edhe për të disatën herë komedia Karnavalit e Korçës me njëri konceptim të ri që do të na vijë që do jetë edhe përmbyllje e festivalit. Po kështu janë edhe trupa që vinë nga Greqia, aty do të ketë edhe komedi për shëndetëse që nuk janë pjesë e festivalit, dhe në fund që do të mbyllet këtë festival më datën 2 shtator, do tjetë juria profesionale ku janë emrat njohur të artit skenik, ku mund të përmend edhe zotin Qimxhepa, sekretare juris, apo Luiza Gjovani, ato që do të shpërndajnë edhe... Dhe sa ditës gjatë, Roland? Është 8 dit, ku 7 janë komedi konkuruse dhe një do tjetë nga Greqia, përshëndetëse, ku do tjetë një komedi muzikor. Pra, kjo do tjetë gjithë panorama e festivalit, por ne kemi intervistuar para prakisht të fillon sot festivali drejtoresh në teatrit Andon Zakufajupi, zonjë Zamira Kita, ajo letë në bëjë edhe një panoram në të qartë se qëfar përmbajnë këto komedi që janë përzgjedhur për këtë festival të 11 në vit në qytetin e Korçës. Mirë, Roland, unë të falenderoj për këtë raportim, por në fakt i ke marrë dhe në intervista, kështu që është drejtoreja e teatrit Zamira Kita, të cilën ti e ke në intervistë, ndjekim këto momente. Është i 11 vit që në Korçë zhvillohet Koko Festi, për ne është një fest e madhe jo vetëm teatrore, artistike, por edhe sociale, sepse gjithë qyteti është në këmbë me shumë gëzim për të pritur komedinë. Është Koko Fest, Korça Komedi Festival, janë komedi, sigurisht që jo të gjitha janë argëtuese dhe vetëm për të qeshur, por shumë për tyre janë komedi të zeza, që sjellin edhe një mendim të fortë, që japin për cilin edhe emocion, por sigurisht kënaqësin dhe gëzimin dhe të qeshurën që është kryesorja. Do të filloj me Vasha Zheleznova, është një vepër Maksim Gorkit me regjinë Enke Fezollarit, është prezantimi i teatrit Andon Zakoçajupi të Korçës, sigurisht që është shumë kënaqësi për ne që do të jemi të parët që do ta çelim. Në natën e dytë ne do të presim Trupën e Vlorës, e cila vjen me një komedi shumë interesante për të vazhduar me Prishtinën. Prishtina ka Club Albania, një komedi të vënë në skenë nga Fatos Berisha. Do të vim të këshfaqja përshëndetëse që është ditën e shtunë në datën 31 gusht, ne sillim Marika Mqyuajn, Marika Mthrasin, që ju kushtohet dy këngëtareve greke, është një muzikal që do të shoqërohet e gjitha me muzikën e bukur greke, me këngët e vjetra të Greqisë dhe jo vetëm, për herë të parë një teatr grek i teatrit kombëtar të Greqisë së Veriut, nga Selaniku, vjen në Koko Fest dhe vjen në Shqipëri. Unë do t'ju ftoj të gjithëve që ta ndiqni. Do të vazhdojmë pastaj në datën 1 shtator, do të kemi 10 vjet martesë, vjen Gentian Zenela dhe Ambja Xhunga. Në datën 2 ne kemi kënaqësi të madhe, të presim aktorin e madh Viktor Justi që nuk resht së prodhuari, së bashku me Leka Bungon që e ka shkruar veprën dhe e ka vënë në skenë. Ne me shumë respekt, mirënjohje dhe përulje do ta presim këtë vepër, do t'i presim këta dy artistë më dhenjtë të Shqipërisë. Në datën 3 vjen Driada Dervishi. Krimi është vetëm i imi, është një komedi e cila është vënë në skenë nga Teatri Migjeni në Shkodër dhe më pas e mbylli me Karnavalet e Korçës. Gjoja kalendari i ngjeshur, Roland, për... Kalendari pasur është dhe besoj se duke u nisur dhe nga eksperienca e viteve të kaluara, pjesëmarrja është masive, ka dhe jo vetëm nga qyteti Korçës, por ka dhe sidomos ato shfaqje që do të jenë në fundjavë, do të ketë edhe shumë vizitorë që do të zgjedhë Korçën, ndoshta enkas edhe për këtë.
por gjatë gjithë këtyre ditëve do të jenë dhe emrat e njohur të ekraneve të skenës shqiptare që do të jenë mysafir në Korçë, kështu që do të ketë edhe biseda të ndryshme, do të ketë edhe shëtitje në qytet që gjithë aktorët mund të bëjnë edhe fotografi me adhuruesit e tyre për qytet. Pra është një javë goxha e pasur, faktikisht duhet të thënë për Korçë. Kjo është një gjë shumë e mirë dhe një lajm shumë i bukur. Unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit.